Akomodimi i anijeve të mëdha, për shkak të fillimit të procedurave për ndërtimin e gazsjellësit nga Turqia në Itali, është kthyer tashmë në një nevojë emergjente për portin e Durrësit. Për shkak të pengesës që sjell thellësia e vogël e kanalit hyrës dhe basenit, shumë prej anijeve të mëdha, të cilat duhet të sjellin mandra në Durrës, i shkarkojnë ato në Greqi apo në Itali, duke detyruar biznesin të përdorë të tjera anije, më të vogla, për transportimin e madhit në Durrës. Kjo ka dëmtuar jo pak aktivitetin ekonomik të portit të Durrësit, pasi zjerimi i tregjeve nga Kina deri në Shtetet e Bashkuara e bën jetik ankorimin e anijeve të mëdha. Për këtë arsye, thellimi i kanalit hyrës dhe i basenit të portit është projekti më urgjent që pritet të zbatohet pas alokimit të një fondi prej afro 4 milion euro. Zbatimi i këtij projekti është bërë i domosdoshëm edhe për shkak të fillimit të punës për ndërtimin e gazsjellësit, që do të kalojë në territorin e vendit tonë. Materialet e ndërtimit do të mbërrin përmes portit të Durrësit, dhe kjo kërkon thellimin e basenit për akomodimin anijeve të mëdha. Këshilli Teknik e Autoritetit Portual të Durrësit ka miratuar projektin, i cili është hartuar në bashkëpunim me Bankën Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim dhe Portin e Hamburgut, duke i hapur rrugë kështu realizimit të tij. Projekti parashikon largimin e 850.000 metër kub inerteve nga fundi i detit. Kjo do të bëjë që në portin e Durrësit të ankorohen edhe anijet me kapacitet 30.000 tonë, të cilat deri tani nuk hyn dot. Ndërkohë, Autoriteti Portual i Durrësit bën të ditur se Këshilli Teknik ka miratuar edhe disa projekte të tjera, të cilat do të përmirësojnë infrastrukturën portuale, ku është përfshir edhe vijimi i punës për ndërtimin e kalatave të reja në pjesën lindore të portit. Fëmijët që jetojnë në zonën e Kënetës kanë patur mundësi t'i kalojnë këto ditë vere në kampin e qendrës sot për të ardhmen. Është disa ti vitrallazi që qendra organizon kampe verore për fëmijët, duke u dhënë atyre mundësinë të kalojnë kohë cilësore pas mbarimit të shkollës. Ditën e sotme, në ambientet e kësaj qendre, u zhvillua ceremonia e mbytjes së kampit. Ai përfshiu 70 fëmijë të moshave 7 deri në 17 vjeç dhe një grup vulnerabël për këtë qendër janë sidomos fëmijët në nevojë. Misioni i qendra është që ne fëmijëve t'u japim tema më informacion më të tepër se sa në shkollë, që t'i japim komunikimin me prindrit, t'i japim të mësojmë të drejtat e fëmijëve, se si të sillen me njëri tjetrin, bashkëpunimin në grup, si mund punojnë në grupe të veçanta, në qendër tjetër, të njihen me shoqëri të re. Fëmijët janë që i përkasin kësaj zone, por nuk përjashtojmë dhe pjesë tjetër, sidomos fëmijët që janë me nevoja të veçanta, që janë me një prind, marrin mbështetje të vazhdueshme. Me financimin e World Vision, kjo qendër ka funksionuar që nga viti 1998. Misioni i saj është përmirësimi i kushteve të jetesës dhe zhvillimi i kapaciteteve të komunitetit. Aktivitetet janë të ndryshme, siç janë ato argëtuese për fëmijë, kurset profesionale për të rinjt, shërbimet në ndihmë të grave të dënuara dhe aktivitete të ndryshme ndërgjegjësuese. Vi nga organizata World Vision, e cila në partneritet me qendrën komunitare Sot për të Ardhmen, por rreth një muaj ka organizuar kampin veror dorë për dore. Pse neve punojmë në zonën e Kënetës dhe duke qenë se e njohim zonën dhe është një ndër zonat që ka më tepër nevojë për të zhvilluar. Nuk mungojnë dhe të rinjt, të cilët punojnë në mënyrë vullnetare për të ardhur në ndihmë fëmijëve dhe për të çuar më tej misionin e qendrës. Rruga e re e ndërtuar në qytetin e Durrësit, e cila kalon paralel me atë të portit, mund të quhet dhe si rruga prezantuese e qytetit të Durrësit. Kjo sepse rruga shërben si një nga akset kryesorë që lidh Durrësin me vizitorët që vijnë nga qytetet e tjera. Ajo që duhet të shërbente si një prezantim i mirë për këtë qytet, në fakt i shoqëron udhëtarët me pamjen e shëmtuar të një grumbulli shinash. Përpara ndërtimit të rrugës në këtë zonë ndodheshin traversat e ish stacionit të vjetër të trenit. Gjatë punimeve në këtë rrugë, shinat e vjetra të trenit u hoqën dhe u braktisën në hapësirat anash ndërtimit të rrugës. Por, ajo që duhet të ishte një rrugë më standarde cilësore dhe për sy të udhëtarëve, sot duket se si peizazh kryesor ka të shkuarën e saj, pikërisht shinat e vjetra të trenit. Më shumë se 15.000 njerëz dhe 4.000 automjete dalin çdo ditë nga porti më i madh i vendit, që është ai i Durrësit. Shinat e vjetra të trenit
të cilët peshojnë mirat ton, duken si të harruara në atë hapësirë, dhe përveç syve të habitur të turistëve, që shohin këtë pamje të shëmtuar, askush tjetër nuk kujtohet për të sistemuar ato. Banorët e Shkozjetit kanë shumë vite që vuajnë nga ndotja e kanalit të urave të larta. Problematik kjo shumë vjeçare që për ta nuk po zgjidhet. Ata shprehen për radio televizionin Adrianet se jetesa në këtë zonë me këto kushte është kthyer në një tmerr të vërtetë. Kanali është i ndotur nga urat e zeza, nga papastërtitë dhe nga plerat të cilët me kalimin e viteve vijojnë dhe ndoten akoma më shumë. Këto janë sëmundje të gjitha. Ça do në një kallavuz kjo? Turp i madh, turp të rri ky kanal. Qytata është shumë e ndërlikume, ernat po jenë shumë të përhapun në këtë zonën e ku jenë nërdhine me shpi sot. E si mas të shishteti ka ndërët të punën e vetë, që mund të ashtu. Po për ne është shumë keqë. Banorët shprehen se kanë frikë për veten dhe fëmijët e tyre, për shkak se ky kanal po kthehet në një burim sëmundjesh. Në sytë e një kalimtari të rastit, zona nuk duket gjë tjetër veç se një moçal i mbushur me të gjitha llojet e ndotjeve dhe papastërtive. Prerja e paligjshme e pyjeve është një çështje që na ka shqetësuar që në ditën e parë detyrës. Prerja e paligjshme e pyjeve është një krim shumë i rëndë, që ndonë se është shumë i heshtur edhe për vëmëndjen e elitës, edhe për vëmëndjen e publikut, dhe për vëmëndjen e medjas shpesher. Është një krim që nuk vret një pem, nuk vret një pyll, po vret ardhmen e fëmijëve tanë. Është kjo arsyeja që kemi dakordsuar për ta konsideruar ndalimin e prerjes paligjshme të pyjeve një prioritet absolut të qeverisë, duke bërë gjithçka është e mundur për të reformuar institucionet që kanë detyrë të merren me këtë punë dhe mbi të gjitha përçuar para drejtësisë të gjithë ata që në historinë e këtyre 23-24 viteve janë mësuar të bëjnë masakër me pasuritë pyjore të vendit tonë dhe të mos e ndjejnë kurrë peshën e përgjegjësisë para drejtësisë. Dhe siç kërkohet ashpërsimi i politikës penale në raport me prerjen e paligjshme të pyjeve. Ndotja e mjedisit ka preku edhe tokat bujësore në shumë njësi administrative në qarkun e Elbasanit. Hedhja i nerteve dhe ujrat e zeza po bëhen të pranishme kudo. Biznesit e ndërtimit dhe qytetarë që po i hedhin i nertet dhe mbeturinat kudo. Më i dukshëm është ky fenomen në tokat bujësore në rrethin e Elbasanit, ku 40% e tyre janë zënë nga i nertet dhe papastërtit. Ahmet Mehmeti, kryetari i klubit ekologjik në Elbasan, e lidh këtë fakt me neglizhencën dhe mungesën e përgjegjësisë së ish komunave. Ato kanë lejuar me dashje hedhjen e mbeturinave dhe inerteve në territoret e tyre. Përveç kësaj, edhe në mospastrimin e kanaleve kulluese, të cilat po mbushen nga ujët e zeza që derdhen nga gropa të hapura prej familjarëve. Ai shton se bashkitë të mëdha do të kenë detyrimet e tyre ligjore për të mos e lejuar vazhdimin e ndotjes së tokave bujësore më tej. Kudo gjithandej vihen në re zënje të sipërfaqeve të tokës dhe jo do si do, po tokë që mund të quhet tokë buke, ose tokë publike më mirë, me inerte, me mbeturina, nga më të ndryshmet, jo vetëm këto, inertet e ndërtimit, po edhe mbeturina të lojeve të ndryshme, që hidhen ande i ktej, në vënd që të hidhen në një vënd të caktuar, në një landfill si shuat sot, ose në një vënd grumbullim. Me gjithse komunat në përgjithsi, në të kaluarën, bënd ca përpjekje, bënë ca demarshe, kur thonë, por ato asnjëherë nuk i dhanë zgjidhje problemin me përjashtim një-dy komunave. Kështu që vazhdon edhe sot gjendja që të hidhen mbeturina gjithandej në mënyrë të veçantë në toka publike. Dhe kjo jo vetëm që prish peisazhin, të prish humorin kur i shikon, por krijon edhe probleme me ndotjen e mjedisit, pasi ato mund të hidhen edhe rrjedhin edhe nëpër ujëra e shpërndahen gjithandej. Rasti kur erdhi shkumbini që vërshoj, kjo u duk mirë sepse ato ngele në përdrure në përshkure, duke lënë edhe një përshypje shumë të keqe për cilin do që vjen
e shikon, sidomos për turizm, duke dëmtuar turizmin, përsëri ne vazhdojmë ta shikojmë edhe sot një gjendje të tillë, pothuaj të pandryshuar. Ne si klub ekologjik kemi punuar me të gjithë aktorët e faktorët institucional edhe shoqërinë civile, duke prodhuar edhe një strategji të zbatimit të rregullave dhe ligjeve. Në çdo territor të bashkive të mëdha, tokat bujqësore kanë probleme të tilla, por më shumë se kudo, ky fenomen ka prekur rrethin e Elbasanit. Vendi ynë është shoqëruar me temperaturat tepër të larta që kanë shkuar deri në 45 gradë Celsius në diell, ndërkohë këto temperatura të larta pritet të vijojnë edhe për disa ditë, sipas të dhënave të shërbimit meteorologjik ushtarak, parashikohet një fundjavë nxehtë, edhe pse ditën e premte pritet të ketë një ulje të lehtë të temperaturave. Qytetet më të prekura nga valat e nxehtit janë Tirana, Gjirokastra, Berati, Shkodra dhe Lezhë. Për të shmangur të nxehtin përvolues, shumë qytetarë u drejtuan bregdetit për të kaluar ca qasë të relaksi dhe për të përballuar të nxehtin afrikan që ka përfshirë vendin ton. Edhe në Lezhë termometri ka shënuar temperaturat e larta dhe qytetarët janë dyndur drejt plazhit të Shëngjinit dhe Talës, ndërkohë temperaturat e larta kanë sjellë edhe një rritje të sëmundshmërisë, veçanërisht tek moshat pediatrike. Qytetarët përpiqen që të shmangin ekspozimin në diell përgjatë pikut të vapës, ndërsa ata që janë të detyruar që të lëvizin për arsye të ndryshme, përdorin mjete si çadra dhe kapele për të mbrojtur nga rrezet përvoluese të diellit. Specialistët bëjnë thirrje që gjatë këtyre ditëve të konsumohet shumë ujë dhe lëngje, pasi dehidratimi nga temperaturat e larta mund të sjellë komplikacione të rënda për shëndetin, deri edhe në raste fatale për jetën. Ndërsa këshillojnë që veçanërisht fëmijët dhe të moshuarit të shmangin ekspozimin e diellit nga ora 11 deri në orën 17. Një ndikim të madh në këtë të nxehtë kanë dhënë mungesa sipërfaqeve të gjelbërta, betonizimi dhe ndërtimi të shumta kryesisht në qytete. Valat e nxehtit afrikan kanë bërritur edhe në vendet e rajonit, ku janë shënuar temperaturat e larta në Kroaci, Bosni e tjerë. Nga ana tjetër, shkencëtarët japin alarmin se ngrohja globale po avancon me ritme të shpejta dhe kjo gjë po shkatron klimën e planetin Tokë. Mes debateve të ashpra dhe pas largimit të përfaqësuesve të opozitës, Kuvendi i Kosovës ka vendosur që në seancën plenare të ditës së hënë të votojë ndryshimet kushtetuese, ndryshime këto që janë të domosdoshme për krijimin më pas të gjykatës speciale për hetimin e krimeve të luftës në Kosovë. Kryesia e Kuvendit të Kosovës ka vendosur që të fusë në rendite projekt ligjin e propozuar nga qeveria për disa ndryshime në kushtetutë. Në këtë moment debatet janë zhvilluar të ashpra pasi disa kohë më parë Kuvendi i Kosovës e kishte marrë në shqyrtim një projekt ligj të tillë dhe nuk e kishte miratuar. Në këtë mënyrë, deputetët e lëvizjes vetëvendosje kanë kërkuar që një projekt ligj i tillë nuk duhet të futej në rendite për miratim, pasi përbën shkelje të vetë kushtetutës. Duke theksuar se Kuvendi është shprehur një herë për këto ndryshime, deputetët e Nismës për Kosovën kanë deklaruar se kjo përbën cënim të sovranitetit të Kuvendit. Grupi i deputetëve të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës ka theksuar se vendimet e Kuvendit janë të detyrueshme për të zbatuar. Nëse amendamentet rimerren në shqyrtim, kjo është vdekje për Kuvendin, ka deklaruar deputeti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Donika Kadaj Bujupi. Megjithatë, pavarësisht reagimeve të ashpra të opozitës, kryesia e Kuvendit të Kosovës me votat e majorancës vendosi të fusë ndryshimet kushtetuese në rend të ditës. Për miratimin e ndryshimeve kushtetuese kërkohen 2/3 e votave të gjithë deputetëve të Kuvendit, përfshirë edhe 2/3 e të gjithë deputetëve të pakicave kombëtare dhe kulturore. Fëmijët e komunitetit rom në një prej kampeve në qytetin e Barit, pikërisht në kampin e Japigjas, janë bërë pjesë e një programi vizitash mjekësore falas, që ka ndërmarrë një prej organizatave humanitare e cila ka përqendruar aktivitetin e vetë në ndihmë të këtij komuniteti. Janë afro 30 fëmijë që këtë radhë do të vizitohen falas nga disa dentistë për të parandaluar shfaqjen dhe përkeqësimin e sëmundjeve të gojës. Por qëllimi i këtij programi vizitash mjekësore është shumë më larkpamës se sa thjesht një kontroll tek mjeku dentist. Objektivi kryesor është krijimi një edukati mjekësore tek ky komunitet me qëllim që ata të shkojnë vetë e të vizitohen rregullisht pranë qendrave shëndetësore. Disa muaj më parë, komuniteti rom i kampit të Japigjas u bë objekti një fushate vaksinimi, e cila ishte edhe e para fushate e tillë që ndërmerri në bashkëpunim me autoritetet e shëndetit publik në Bari. Komuniteti rom ende mbetet një ndër kategoritë më të marginalizuara, e cila vuan ndjeshëm varfërinë dhe papunësinë.
Një nga pengesat themelore për integrimin e tyre në jetën e qytetit është mungesa e një qendre të përhershme banimi. Stabilizimi i tyre në kamp ka sjellë edhe përfitimin e një numri programesh, të cilat kanë edhe si synim të dëshmojnë vetë antarëve të këtij komuniteti se braktisja e traditës së tyre si komunitet ndacak u sjell përfitime të ndryshme për të cilat ata kanë nevojë. Përfshirja në programe të tilla do të sjellë edhe integrimin e fëmijëve në sistemin arsimor, që është edhe fillimi i ndryshimit të mënyrës të jetesës për këtë komunitet. Pavarësisht pengesave, puna e bërë deri tani ka sjellë rezultate, pasi ky komunitet nuk ka më atë nivel të lartë mosbesimi ndaj autoriteteve publike. Ankaraja ka dhënë në akuz liderin e Partisë Demokratike Popullore, një forcë politike kjo pro-kurde. Selahaddin Demirtaş akuzohet se ka provokuar madje edhe armatosur protestuesit kurd gjatë disa demonstratave vitin e kaluar. Në fakt, Demirtaş ishte i pari politikan turk që ngriti zërin kundër vendimit të Ankaras për të përfshirë në konflikt kundër shtetit islamik në Siri dhe Irak, pasi kjo do të përdorej nga Ankaraja për të goditur popullsin kurde. Në fakt, krahas pozicioneve të shtetit islamik, Ankaraja ka goditur edhe pozicionet e grupeve të armatosura të Partisë Punëtore të Kurdistanit, kryesisht në Irak. Lideri i partisë pro-kurde ka akuzuar presidentin Recep Tayyip Erdoğan se është duke krijuar një imazh të keq në publik për Partinë Demokratike Popullore, duke e bërë atë të paguaj për dhunën që ushtron Partia Punëtore e Kurdistanit. Duke theksuar se Erdoğani nuk e do paqen, Demirtaş ka deklaruar se kjo hakmarrje ndaj partisë së tij për rezultatin që arriti ajo në zgjedhje. Ndërkohë, Ankaraja ka vijuar të godas pozicionet e militantëve xhihadistë të shtetit islamik dhe ato të grupeve të armatosura kurde, si në Siri ashtu edhe në Irak, por nuk kanë munguar as kundërpërgjigjet e separatistëve kurd. Në Sirnak, një rajon kufitar në juglindje të Turqisë, një bombë ka shpërthyer pranë një autokolone mjetësh ushtarake turke duke shkaktuar vdekjen e 3 ushtarëve. Ankaraja ka reaguar duke dërguar në zonë një njësi helikopterësh bombardues e një skuadër të forcave të veta speciale për të gjurmuar separatistët, të cilët sipas autoriteteve turke vijnë nga jashtë kufirit.